Edi Rama ka uruar 2018-ën me foton më të bukur familjare për kralindës dhe fëmijëve. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka uruar të gjithë ndjekësit e tij në Instagram për ardhjën e vitit të ri dhe ka zgjedhur si kartolinë një foto tepër të bukur familjare. Në foto në fjalë Rama shihet përkrah bashkëshortes Linda dhe tre fëmijëve të tyre, Gregu, Tereas dhe Zao së vogël. Familja kryeministrore në momentin e shkrepjes së fotos ka qenë duke shijuar spektaklin e fishekzjarëve në qendër të Tiranës. Me këtë mesazh të ardhjes së vitit të ri në Tiranë, ju uroj me gjithë zemër që drita e mbarësisë të udhëheqë rrugën e të gjithë familjeve tuaja. Qoftë një vit i bukur për Shqipërinë, Kosovën dhe të gjithë shqiptarët kudo që janë. Ka shkruar Rama në postimin që ka mbledhur me njëherë mira pëlqime.